Vrasja Ilirodona Ademaj në Kosovë në 29 nëntor të muaj të shkuar vazhdon të mbetet ende një mister i pasbardhur për të gjithë mediat dhe duke qënë se ajo është një ndër vrasjet më makabër që mund të kemi dëgjuar deri më tani, për faktin e vetëm se porositësi i vrasjes së saj dhe vdekjes së saj është pikërisht bashkëshorti, Naim Murselin. Deri më tani shumë pista hetimi janë zbardhur, janë hetuar, por ajo çfarë mbetet më së shumti në mendjen e të gjithëve është fakti se pistat sa vijnë edhe zgjerohen dhe ajo çfarë dyshohet më së tepërmi është se Naim Murseli çdo gjë e ka bërë përpara. Ai ka dashur të bëjë një mashtrim me lokalin ku ka punuar bashkëshortja e tij Ilirodona Ademaj në Suedi, por jo vetëm kaq, ai ka dashur të marrë para një shumë të majme nga shteti suedez duke qënë se ai është i vetmi shtet në botë që siguron shuma të konsiderueshme për persona që krijojnë dhe pësojnë fatkesi, jo vetëm natyrore, por fatkesi të cilat mund të jenë në kanosje deri me vdekje. Kjo gjë ka bërë që Naim Murseli të ndërmarë edhe aktin e vrasjes së bashkëshortes së tij, Ilirodona Ademaj.